Në disa vende të botës, ku përfshihen edhe shtetet e bashkimit evropian, ka nisur së fundmi vaksinimi antikovid i popullsisë. Vaksinat janë miratuar në kushtet e emergjencës duke bërë që të shoqërohen me shumë të panjohura dhe si pasoj, edhe dyshime. Në Durrës, duket se qytetarët janë të ndarë në lidhje me këtë zhvillim. Një pjesë e tyre kanë besim, ndërsa ka nga ata që nuk e fshehin dyshimin, duke iu referuar edhe lajmeve që vijnë nga vendet ku aktualisht përkryhet vaksinimi. Ka vaksina këtu s'ka? Po mirë, keni besim? Besim. Çat kemi të tjerët kemi vënë. Nëse vjen në Shqipëri do bëni vaksinë? Do bëjmë patjetër. Kam besim, ku do besojmë gjithë, ka tjetë do besojmë. Nëse vjen në Shqipëri, ju do të bëni vaksinë? Po, po, pa tjetër, po, unë vetë kam kaluar, po, do të bëjë në qëfëse se kështë kaluar. Jo, s'di, ma si gjë akoma, nuk i në atë bindu në së bërë. Njerëzit thonë, kjo të le me pasoja, ku di në asë të fi. Po, da bëjnë gjithë popli, da bëjmë dhene, Të vdesim I ditë me tanë poplin, a këpëta. Dërsa, këshu me kokra të leshanda, në marrë me jasë nuk bëhen. Kryeministri Rama tha që nuk është e detyrushme. Pjo e detyrushme e kina një gjurë, na që nuk është e detyrushme, po. Njerëzit publiku thonë që kjo të lirë me pasoja, ku e di unë? Ju, me ndoni që mund të lirë me pasoja? Po të shqitu në gjurë në botën. Tu në gjurë në botën, nga bota vjene këtu këne, e thonë që të lirë me pasoja, ku e di unë atë shqisës ja? Ju do t'a bëni vaksinë? Që t'a bëni që t'popli të t'a bëj. Po një I veçan nuk e bëjmë, kur? Ja. Për shembl me kokra, unë daj menën e bëj, tre shere këte a poplit për shembl së bëjnë. Ashtu nuk bëjnë. Kur t'a bëjnë tanë poplit mas, me fmije, me pleshe, me plaka, e shë janë, do t'a bëjnë tanë. Unë moshën e kanë që do t'a bëj, po nuk kam besim farë. Po pësa? Sepse sonë di gjova një qikë, që kishte vdek një televizori edhe ajo unë. Kur të vinë në Shqipëri, ju da bëni vaksinën? Pa, pa tjetër. Edhe nëse s'keni besim? Kam besim, s'kam besim, po unë do da bëj. Ndërko, Kryeministri Edi Rama gjatë një konference online me gazetarët, u shpreh se brenda janarit do të nisë procesi I vaksinimit në Shqipëri për koronavirusin.